Në Shqipëri debati për pasrimin e politikës nga eksponent me rekorde kriminale vazhdon edhe pse kanë kaluar afro 6 vjet nga miratimi I ligjit që garanton integritetin e personave që zgjidhen, emrohen dhe ushtrojnë funksione publike I njohur si ligji dekriminalizimit, I cili në ato kohë mendua se do të ishte I përkohshëm. Sot ka një diskutim mbi cilësinë e parlamentit të ardhshëm që ka nisur me verifikimin e afro 1900 kandidatëve nga Komisioni Qendror I Zgjedhjeve. Ky institucion thotë se ka përfunduar verifikimin paraprake dhe se për 30 kandidat I është drejtuar prokurorisë së përgjithshme për verifikim të thelluar, bazuar në indicie dhe fakte të bëra publike. Ne, bazuar në këto informacione që marrim nga drejtoria e përgjithshme gjendjeve civile apo drejtoria e përgjithshme e burgjeve, sikurse bazuar edhe në të dhënat që kandidatët kanë pasur në formularin e dekriminalizimit, kur është rasti ne kërkojmë hetim të thelluar, ose kur ka edhe fakte të bëra publike për kandidat të caktuar. Siç ishte rasti Doshit, po dhe disa rasteve të tjera, bëra publike nga parti politike të ndryshme. 30 kandidatët për deputet nën verifikimi përkasin 9 subjekteve politike, 5 kandidat nga Alianca Abeko, 2 nga Bindja Demokratike, 2 nga Lëvizja për Ndryshim, 1 nga Lëvizja e Re, 6 nga Lëvizja Socialiste për Integrim, 2 nga Nisma Thurje, 4 nga Partia Demokratike, 3 nga Partia Socialiste, 3 nga Partia Socialdemokrate dhe 2 kandidat të pavarur. Në formularët e dekriminalizimit të dorëzuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, shumica prej tyre kanë deklaruar dëbime nga një vendi huaj, dënime dhe ndalime brenda dhe jashtë vendit. Prokuroria e Përgjithshme e Zërit Amerikës se ka nisur verifikimet e thelluara për 30 kandidatët për deputet sipas kërkesës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke ju drejtuar Ministrisë së Brendshme. Për kandidatin e Partisë Socialdemokrate Tom Doshi, organi akuzës I është drejtuar Ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës mbi informacionet që kjo ambasadë disponon, nisur nga fakti që ambasadori amerikan Jurikim ka bërë thirrje të përsëritura për të penguar rikandidimin e tij. Për 25 nga 30 kandidatë për deputet, Prokuroria e Përgjithshme ka kërkuar informacione nga zyra Interpolit në Tiranë përmes drejtorisë së përgjithshme të policisë, një sinjal që ngre dyshime për përfshirjen e tyre në vepra penale jashtë kufive të Shqipërisë. Zyrtarët e organit të akuzës thonë se kanë hasur në të shkuarën disa problematika për raste të ngjashme në verifikimet jashtë vendit. Ky proces përfshin një hetim I cili pavarësisht është I plot dhe I thelluar, është I natyrës administrative. Nuk është I natyrës penale. Dhe ndërkohë marrëdhëniet jurisdiksionale me jashtë parashikojnë që ne mund të bashkëpunojmë me shtetet e tjera, autoritetet e tjera, vetëm në rastin e një hetimi penal. Dhe është e kuptueshme që hetimi në këtë rast nuk është penal, pra ne mbledhim informacione të karakterit administrativ. Kjo e bën pak të vështirë, pasi shumë shtete nuk kanë bazë ligjore se ku të mbështeten për të kthyer një përgjigje. Që nga 2016-a deri më sot ka pasur mjaft raste ku hetimet që bëhen nga sektori I dekriminalizimit kanë qëndruar të pezulluara për shkak të moskthimit të përgjigjeve, qoftë dhe nga autoritetet policore, dhe cilat ne bashkëveprojmë me marrëveshje ndërkombëtare, pasi nuk gjejmë bazën ligjore për të kthyer përgjigje dhe kanë ngelur të mbartura nga vitet e kaluara. Prokuroria ka afat deri në 3 muaj për të kryer verifikimet, por vonesat e përgjigjeve nga autoritetet jashtë vendit mund ta zgjasin edhe me vite procesin. Studiuesit thonë se procesi I dekriminalizimit ka dështuar sepse individët e inkriminuar kanë mbështetje politike. Është një proces I cili nuk ka një limit kohor përfundimtar dhe si tillë do jetë shumë I vështirë për të pasur një përgjigje nëse në parlament dashëm do kemi individ me rekorde kriminale apo jo. Pyetja është, si është të mundur që individët që kanë rekorde kriminale prap kanë kurajën për të hyrë politikë dhe për të konkuruar kur e dinë që një ditë do përballen me ligjin. Ata do thotë kanë një garanci që procesi do zgjas shumë dhe nuk do vërket verifikime, ose duan përfitojnë maksimalisht nga politika duke shpresuar që letrat e tyre nuk do gjenden. Partia Socialiste në qeveri si e ka në proces verifikimi nga prokuroria, 3 kandidat, 2 prej të cilve në formularin e dekriminalizimit kanë deklaruar se janë dëbuar nga një shteti huaj dhe tjetri ka deklaruar se ka qënë nën hetim në Gjermani. Zyrtarë të kësaj force politike mohojnë të kenë neglizhuar filtrat partiak të verifikimit dhe nënvizojnë se përgjegjësia ligjore është individuale. Partitë politike nuk kanë organe hetimore, pra nuk është se kanë struktura për këtë çështje. E rëndësishme një parti politike është vullneti I qartë për të respektuar ligjin. Dhe ky vullnet është shprehur në mënyrë periodike. Patjetër që është bërë një verifikim sa është e mundur dhe sa ka kapacitet një parti politike për ta bërë. Por vullneti politik është I rëndësishëm. Prandaj është bazuar gjithë procesi në vetë deklarim. Çdo kandidat kur bën deklarimin është nën përgjegjësi penale për çfarë deklaron.
Partia Demokratike në opozit ka në verifikim nga prokuroria 4 kandidat, 3 prej të cilve kanë deklaruar në formularin e dekriminalizimit dënim në Itali dhe dobim nga Zvicra dhe Gjermania, ndërsa për një tjetër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është bazuar në kërkesën për hetim të thelluar në disa fakte të bëra publike. Përfaqësues të opozitës thonë se për një kandidat të saj është kryer më herët verifikimi i thelluar dhe sa i rezulton në përputhje me ligjin. Unë dua të garantoj gjithë opinionin publik në Shqipëri që jo vetëm kandidatët tanë janë nështruar filtrit verifikimit për cilësit e tyre të integritetit profesional apo moral, por gjithashtu jemi duke bërë gjithçka gjatë gjithsaj periudhe të fushatës zgjedhore për të garantuar standardet për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Studuesit thonë se eksponent me të shkuar kriminale kanë mbështetje politike, gjë që sipas tyre shpjegon faktin se në këtë fushat, individ të inkriminuar ose kandidojnë ose janë pjesëtar të stafeve elektorale, që si të shprehen studuesit u jep atyre më tepër pushtet se vetë kandidatët. Impakti i procesit të dekriminalizimit në publik është ende minimal. Sot askush nuk ka garanci nëse në parlamentin e ardhshëm do të ketë ose jo të zgjedhur me rekorde kriminale. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.